Parada Gay Pride e 2017-s në Tiranë fatmirësisht kaloi pa shkaktuar asgjë me rëndësi. Vëmendja publike e tërhequr plotësisht te kriza politike në vend, sidomos protesta e datës 13 maj, bëri pothuajse të padukshëm paradën. Ndodhi ajo që kemi parashikuar vite më parë, sepas një interesimi egzotik për emisioneve të ndryshme televizive, tema e homoseksualizmit do ta humbiste interesin. Thjesht pasi në paradën gay nuk ka një kauzë publike. Fatmirësisht dështoi edhe parashikimi i uni para një viti se agenda LGBT do të kërkonte kuota në parlament. Nga ana tjetër nuk mund të flem vëmendjen e të mbyllim syt. Parada ndodhi. Pak homoseksualist dhe akoma më pak homoseksual shaluan dyrotakët dhe djersitën për pak minuta në rrugë. George Berkeley, filozof empiricist britanik, shtronte pyetjen: nëse një pemë rrëzohet në pyll dhe askush nuk e sheh dëgjon, a mund të themi se pema ra? Përgjigja më simpliste është po. Nëse pema rëzohet, ajo rëzohet, dhe nëse askush nuk e dëshmon. Diametralisht në logjik formale, dilema tjetër është ajo e pikës si njësi geometrike. A ka si përfaqe pika? Nëse do të kishte si përfaqe, do të kishte të paktën dy dimensione, gjersi dhe gjatësi, ndaj do të reshte se qeni pikë do të bëj qark. Pra, pavarësisht se të gjithë njerëzit mund ta imagjinojnë se pika ka si përfaqe, në fakt pika nuk ekziston askund në natyrë. Pra parada gay sado e pafuqishme sërish ekziston. Kjo pafuqia e agjendës homoseksualiste për ta shtrirë veprimtarinë dhe më gjerë në politik i bën disa njerëz të jenë neutral. Shumë opinionbërës, por dhe njerëz të zakonshëm mendojnë se për sa kohë ka homoseksual, përjedhoi duhet të ketë dhe paradë, ose mendojnë se për sa kohë ata nuk na kanë bërë ndonjë gjë personalisht, le të vazhdojmë punën e tyre. Të dyja këto mendësime janë problematike. E para pasi ekzistenca e një grupimi shoqëror nuk jep liri që ai grup të përkthejë identitetin e vet në një agjendë publike. Mund të mendoni neonazistët për shembull. E dyta, fakti që ndikimi i agjendës LGBT është ende larg, nuk do të thotë që nuk e ka nisur rrugën drejt synimit të lirive tona. Shumë njerëz qëndrojnë gjithashtu neutral pasi nuk duan të identifikohen si njerëz që diskriminojnë të tjerët apo që mbajnë ende mendime tradicionale, sepse tani më është agjenda LGBT e cila na drejton gishtin ne dhe na quajnë pravanik, thjesht pse duam të besojmë se modeli i familjes është ai tradicionali dhe vetëm ai model mund të përkufizohet si familje. Mirpo ka një defekt agjenda LGBT në Shqipëri. Homoseksualistët besojnë se ne që duam të ruajmë vlerat shoqërore tradicionale nuk kemi asnjë haber nga perëndimi që ata e shesin si përparimtare me ndihapur. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të shihet fare mirë se si ka pushtuar agjendën politike agjenda LGBT. Nëse një grup djemshe vajzash nuk duan ta quajnë veten djemë vajza, ishin në rrugë të buzëqeshur dhe i mendonin se të pafajshëm. Ata ja kanë dalë t'u bindin se agjenda LGBT është një agjendë drejtë. Nëse ama do të shihni se çfarë trazira sociale dhe çfarë përçarje shoqërore ka sjell kjo agjend, atëherë hidhini syt nga SBA. Malta është gjithashtu një mikroshtet fare pranë nesh. Malta prej disa muajsh tashmë është bashkështeti i parë në BE, i cili e ka ndaluar me ligj që një qytetar të ndihmojë një qytetar tjetër për të kaluar nga sjellja homoseksuale në sjelljen heteroseksuale. Cilido që përpiqet ta kthejë një homoseksual dhe një herë në heteroseksual dënohet me gjop 10.000 euro. Nëse koncepti i lirisë të shtyn të mendosh se gjithkush ka të drejtën të propagandojë lirisht gjithçka në sferën publike, që nga reklamimi i produkteve deri te thirrja për të fituar vota elektorale, atëherë duhet jetë i lirë cili do të bëjë propagandë anti-homoseksualiste. Ja çfarë mund të ndodhë fare thjesht edhe në Shqipëri. Nëse agjenda LGBT me mjetet e saj do të arrijë sukses, atëherë dhe unë që shkruaj këto reshta do të gjobitesha, ndoshta burgosesha si anti-LGBTist. Pasi sikurse vërtetohet vazhdimisht, liberalët janë tolerantë vetëm nëse ti je dakord me ta. Agenda LGBT është ngritur prej një grupi që ka interes të promovojë sjelljen e vet seksuale si diçka krejt normale dhe që nuk sjell asnjë pasojë shoqërore. Mirë, përveç promovimit, ata kanë nisur dhe insistojnë që të kenë dhe të drejta. Të proklamojnë, të martojnë, adoptojnë fëmijë, të marrin mbështetje nga taksat tona e kështu me radhë. Të japësh të drejta një grupimi për shkak të sjelljes së tyre sociale është një precedent për të dhënë të drejtë cilëdo grupim që ngre agjend mbi një sjellje sociale. Kush ka mjaftueshëm njohuri sociologjike bashkohore, mund të kuptojë fare mirë pasojat e mundshme.